kemi avancu me si me punimet e shtresës së parë, po edhe me veprat e artit. Po futet për herë të parë në strategji apo ka qenë përdor në rrugën e Lushnjës, por jo në këtë mënyrë që për përdorin tash me fërcire dhe me çmend. Domethënë, është për herë të parë në Shqipëri. Kryesisht 450 vende pune, por ajo që vjet re më shumë është që të gjithë janë njerëz kualifikuar se kanë punuar në Greqi apo në Itali dhe janë rikthyer prapë. Por isso,